Zoti General, faleminderit për këtë intervistë që po bëjmë së bashku lidhur me stërvitjen Defender 21. Cilat janë pra për masat e kësaj stërvitje dhe qëllimet e saj? Stërvitja Defender Europe 21, për të qartësuar edhe për opinionin publik, është stërvitja më e madhe e zhvilluar ndonjëherë në rajonin tonë dhe është eveniment jo vetëm ushtarak, si aktivitet ushtarak për forcat armatosura të Republikës Shqipërisë, Shqipërinë, rajonin dhe më gjërë, por për vendin ton është më shumë se sa një eveniment kombëtar. Nga përmasat, natyrisht, kjo stërvitje është e organizuar në mënyrë të tillë që përfshin një territor mjaft të gjerë që nga Afrika deri në Europë, por që në vijë frontale përfshin vendet e Europës Veriore, nga Baltiku, Deti i Zi dhe Ballkanin Perëndimor. Përfaqësimi në këtë stërvitje Defender Europe 21 do të jetë me prezencë të madhe trupash që afërsisht konsiderohen të marrin pjesë 30.000 trupa dhe do të jenë prezente dhe 26 vende anëtare të NATO-s, të cilët do të jenë me prezencë trupash gjithashtu. Cili është qëllimi i kësaj stërvitje, zoti general? Çfarë rëndësie ka kjo dhe çfarë pikësynimesh ka? Kjo stërvitje teston dhe rrit gatishmërinë operacionale, ndërveprueshmërinë dhe aftësinë për të vepruar në nivelin taktiko-operacional, gjithashtu dhe përdorimi efektiv i kapaciteteve të përbashkëta. Kjo stërvitje na jep mundësinë që ne të bëjmë testimin e aftësive tona operacionale për të garantuar në të ardhmen stërvitje më cilësore dhe trupat tona të jenë më të përkushtuara dhe më të angazhuara në pjesëmarrjen në operacionet e përbashkëta të NATO-s. Natyrisht, organizimi i kësaj stërvitje në kushtet e pandemisë të COVID-19 është një arritje e madhe për faktin që pavarësisht situatave të tilla fragile, situatave të pazakonta, arrim që të organizojmë dhe të mundësojmë një stërvitje të përmasave kaq të mëdha. Cila është pjesa, cili është roli i ushtrisë shqiptare, i forcave të armatosura të Shqipërisë në këtë stërvitje? Cilat zona konkrete, cilat territore konkrete të Shqipërisë ose cilat forca konkrete të Shqipërisë do marrin pjesë në stërvitje? Natyrisht forcat armatosura shqiptare do të marrin pjesë në këtë stërvitje me trupa dhe mjete, të cilët llogariten që do të jenë nga forca toksore, forca detare, forca ajrore, por gjithashtu do të ketë pjesëmarrje edhe nga strukturat të tjera të mbështetjes, të komunikimit apo të mbrojtjes kibernetike. Qenia e vendit pritës të kësaj stërvitje, me fjalë të thjeshta, ka të bëjë me vendin në dispozicion të kësaj stërvitje të kapaciteteve tona aeroportuale, portuale, të infrastrukturës rrugore për kalimin tranzit të trupave dhe mjeteve në për Shqipëri, për të dislokuar në vendet të tjera të rajonit. Zoti General, një pyetje të veçantë edhe për angazhimin sasior dhe profesional të ushtrisë Shteteve të Bashkuara në këtë stërvitje. Ata sillin këtu trupa, pajisje edhe eksperiencën, ekspertizën e tyre. Natyrisht trupat pjesëmarrëse në vendin ton mund të arrijnë diku ke 3.000-4.000 trupa prezent të ushtrisë amerikane nga komanda amerikane për Europën dhe Afrikën, natyrisht do të ketë edhe kapacitete logjistike mbështetëse, akomoduese dhe komunikuese të ushtrisë amerikane. Nga pikpamja ushtarake, cili është një vlerësim i juaj për këtë bashkëpunim midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara? Bërja e kësaj stërvitje me aleatin ton strategjik Shtetet e Bashkuara tregon më së miri vlerësimin e opinionit publik dhe të vlerësimin e vetë vendeve të aleancës që është bërë dhe përputhet me vlerësimin e bërë në raportin vjetor të sekretarit përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg, i cili thotë se 79% e qytetarëve vlerësojnë bashkëpunimin e Amerikës Veriut me Europën për çështjet e sigurisë së mbrojtjes si shumë të rëndësishme. Bashkëpunimi dhe bërja e kësaj stërvitje në vendin tonë tregon që aleati ynë strategjik ka besim në Shqipërinë, në vendin tonë, ka besim në forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe natyrisht vlerëson dhe kapacitetet tona ushtarake si të afta dhe demonstrojnë që kemi një forcë dhe jemi një vend i denjë aleat i NATO-s. Zoti General, çfarë mund të renditim konkretisht në investimet e ushtrisë amerikane për modernizimin e ushtrisë shqiptare? Investimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës në modernizimin e forcat armatosura janë të pamandshme. Janë projekte të modernizimit të ushtrisë shqiptare të lidhura me pajisjen për pak kohë të forcës ajrore me helikopterët të luftarak Black Hawk, të pajisjes së forcës toksore me mjete të blinduara,
me armatim të ri, natyrisht me pajisje të kimisë dhe me disa projekte të cilat janë në vijim, lidhje me sigurinë kibernetike apo me projektin e radarit. Zoti General, në fund të bisedës, donim të pyesnim, a mund të na tregoni në një detaj lidhur me projektin e aeroportit Kuçovës? Një kontribut të rëndësishëm për aeroportin e Kuçovës, ka dhënë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa është një projekt i cili bën fjalë për modernizimin e kësaj baze ajrore të Kuçovës, duke e këtyre e shndëruar atë në një bazë ajrore taktike. Natyrisht që vlerësimi është i aleancës, i gjithë aleancës, dhe kjo është për merit të forcat armatosura të Shqipërisë, që kanë qenë kurdoherë dhe kanë qenë prezente në pjesëmarrje, në misione, në vende të ndryshme, në rajone të ndryshme të nxehta, ku e ka lypur nevoja e aleancës. Dhe natyrisht, unë e lexoj vendimin e aleancës për investime në bazën ajrore të Kuçovës si një besim i aleancës tek Shqipëria, tek forcat armatosura të Shqipërisë. Zoti General, ju faleminderit për bisedën. Faleminderit juve.